Drejtuesi I projektit 2025 në Fondacionin Heritage, ku parashikoi vizioni për reformim të plotë të qeverisë federale, ka dhënë dorë që informoi Fondacionin Konservator të Entet. Në një deklaratë presidentit të Fondacionit Heritage, Kevin Roberts, thuhet se largimi I Zotit Paul Dance vjen pasi projekti përmbushi pikërisht atë çfarë synoi të mbledhës së bashku mbi 110 organizata kryesore konservatore për të krijuar një vizion të unifikuar dhe për taksuar pushtetin e shtetit të pasgjedhur. Ky lajm erdhi pasi kandidati republikan Donald Trump e kundërshtoi këtë gjatë muajit fundit. Demokratët patën për projektin 2025 një term fuqishme elektorale, duke paraqitur atë se ultrakonservator dhe për një administratë të dytë të Trumpit. Plani për 1000 faqesh ndryshime me ndryshime thellë në qeverinë federale kupton ndryshimin e rregullorëve që siguron që punonësit e qeverisë janë besnik ndaj presidentit. Ish presidenti Trump është distancuar nga kjo duke thënë se ky projekt ka shkuar tepër dhe është hartuar nga e djathta e ashpër dhe shumë prej gjërave janë seriozisht ekstreme. Trump ka qenë shumë I qartë për një vit se projekti 225 nuk kishte asnjë lidhje me ekipin e tij elektoral. Nuk fliste në emër ti dhe nuk duhet pashk lidhur me asnjë mënyrë me fushatën apo me presidentin.